Eduard Alimi është përgjigjur me të njëjtën monedhë akuzave të bëra një ditë më parë në Komisionin e Ligjeve nga prokuroria e përgjithshme Ina Rama se Ministria e Drejtësisë ka hetuar jashtë kompetencave organin e akuzës. Kreu i Drejtësisë tha se kontrollet e ushtruara mbi prokurorin janë në përputhje me kompetencat e ministrisë dhe se Ina Rama duhet të alarmojë për shkeljet e vartësve të saj edhe jo për monitorimin që i është bërë nga ky institucion. Të 16 inspektimet e kryera nga Ministria e Drejtësisë, 14 të kërkuara nga qytetarët dhe 2 të nisura kryesisht nga Ministri i Drejtësisë janë në përputhje të plot në frym dhe në gërm të kushtetutës dhe ligjit për organizimin e funksionimin e prokurorisë. Ministria e Drejtësisë ka kompetencë për të kontrolluar të gjitha çështjet për të cilat kanë përfunduar hetimet paraprake. E thot neni 56 i ligjit e zeza mbi të bardhë. Faktet, emrat, numrat, ja u relatova të gjitha aty, ja u thash, nëse janë hipotetike apo imagjinare, këto sigurisht askush nuk mund do të bëjë ndryshim. Deputetët e opozitës në komision kritikuan bashkëpunimin zero mes të dy institucioneve, ndërsa e kanë cilësuar paragjykues raportin e Ministrisë për prokurorin. Ne kemi shumë të qartë që ju jeni përfaqësues simbolik i luftës politike që i bëhet prokuroris përgjithshme, por nuk është fajon. Keni një president që keni zgjedhur vet, një prokuror i përgjithshme që keni zgjedhur vet dhe na vini këtu dhe na bëni spektakle. Ajo që kuptoj unë nga raporti është mënyra juaj edhe dokumentare, edhe procedurale e bashkëpunimit në prokurorin e përgjithshme është zero. Zero. Të gjitha raportet nuk janë çuar në një ditë, janë çuar gjatë gjithë vitit prokurores. Mund të ishte dhe normale për prokurorin e përgjithshëm, i cili në përgjegjësinë e madhe duhej të ndiste llambat alarmit dhe të analizonte shkeljet me seriozitet dhe jo me ndjelehtësi. Dhe jo të dilte dhe të thonte që nuk jam dakord që të kontrolloj ministria. Bashkëpunim nuk do të thotë korporat, se e kishim për zemër fjalën korporat dje. Kritika është bashkëpunim, nuk është ortakëria bashkëpunim. Të dhënat e 16 kontrolleve të Ministrisë së Drejtësisë në prokurorit në rrethe konkludojnë se 15% e prokurorëve kanë kryer shkelje gjatë ushtrimit të detyrës. Shkelja e afateve dhe zvarritja e hetimit janë plagët më të rënda të organit të akuzës, sipas raportit të Ministrisë së Drejtësisë.